Me shkatërrimin e municioneve të fundit kimike, Shtetet e Bashkuara nënvizojnë se këto lloj armësh nuk janë më të pranueshme në fushëbetejë dhe u dërgojnë një mesazh vendeve që nuk janë bërë pjesë e marrëveshjes 26 vjeçare për eliminimin e tyre. We are ridding the United States. Po I shpëtojmë Shtetet e Bashkuara nga këto rezerva të armëve kimike, të cilat tashmë nuk do të lëndojnë më asnjë person apo komunitet. Misioni u përmbush, thot zonja Jackson. It is mission complete. Në depon kimike të ushtrisë në Pueblo të Colorados kishte filluar që nga viti 2016 puna për shkatërrimin e plotë të armëve kimike. Në Shtetet e Bashkuara ishin rreth 800.000 municione kimike me agjent nervor të ruetura në bunkerë të nëndhëshëm pranë fermave të mëdha në Pueblo. Ndërsa në Kentucky mbaheshin edhe municione me gaz nervor sarin, pjesa më e madhe e tyre të vendosura brenda raketave që nga vitet 1940. Shkatrimi I tyre filloi në vitin 2019 me një proces që realizon shkrirjen e agjentëve vdekjeprurës. Punonjësit në Pueblo është vendosin me saksi dhe nga dalë armatimet drejt dhomave të sigurta, ku robotë të drejtuar nga distanca bëjnë punën e rrezikshme të eliminimit të agentit toksik, I cili projektohej për të shkaktuar çarje të lëkurës, irritim të syve, hundës, grykës dhe mushkrive. Pajisjet robotike heqin materialin shpërthyes përpara se agenti nervor të neutralizohet me ujë të nxehtë dhe të përzihet me një solucion që parandalon reakcion të mundshëm në të ardhmen. Në vazhdim, materiali futet në kontenier të mëdhenj të mbushur me mikrobe, ndërsa predat e mbetura dekontaminohen me nxehtësi prej gati 540 gradësh Celsius dhe dërgohen për riciklim metalesh. This is important because the United States has Kjo është e rëndësishme pasi Shtetet e Bashkuara patën marrë angazhimin për të shkatëruar arsenalin armatimeve kimike. Shkatërrimi I tyre përmbyll një kapitull të rëndësishëm në historinë tonë ushtarake, por të cilin dëshironim shumë të mbyllnim. Thot ndihmës sekretari I mbrojtjes Reef. Important chapter in military history, but one that we're very much looking forward to closing. Me përfundimin e procesit në të dyja fabriket, komunitetet përreth do të përballen tashmë me pasojat ekonomike të përfundimit të këtyre projekteve shumë vjeçare, që patën krijuar mijëra vende pune dhe patën tërhequr profesionistë me kualifikime të larta.